Jean-Luc Mélenchon, lider i lëvizjes ekstreme Franca e Panënshtruar, që bën pjesë në aleancën majtisë Fronti i Ri Kombëtar, fitues i zgjedhjeve të jashtëzakonshme parlamentare franceze, për të cilën lëvizja vetë vendosje kryeministit të Kosovës Albin Kurti shprehu përkraje javën e kaluar, deri të jetë një figurë thellësisht kontroverse. Në një artikull të botuar në 10 vjetorin e pavarësisë Kosovës, ai e etiketoi hapin unilateral të shpalljes së pavarësisë Kosovës si shkelje të së drejtës ndërkombëtare, duke denoncuar edhe NATO-n e udhëhequr nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës për ndërhyrje humanitare në vitin 1999. Natyrisht, sovraniteti Kosovës në thelb është imagjinar. Pas 19 vitesh, trupat e NATO-s janë ende masivisht të pranishme në Kosovë, ekzistenca e cilit varet nga prania ushtarake. Kosova nuk ekziston. Kjo enklav është e paqeverisme dhe e paqëndrueshme, ka shkruar ai në shkurt të vitit 2018. Mélenchon është një nacionalist, pavarësisht kredos internacionaliste. Ai nuk e fshehu asnjëherë simpatin për autokrat të zgjedhur si Vladimir Putin apo Hugo Chavez. Megjithatë, ajo që e bën liderin e ekstremit majt një figurë kontroverse është se ai është përmbajtur nga ngarkimi i përgjegjësisë ndaj Rusisë për agresionin në Ukrainë dhe aneksimin e Krimes. Lëvizja vetëvendosje, partia që udhëheq pushtetin ekzekutiv në Kosovë para zgjedhjeve franceze të së dielës, bëri thirrje që diaspora kosovare të votojë kundër të djathtës ekstreme, duke shprehur drojën për pasojat që mund të vinë nga një fitore potenciale e forcave populiste, nacionaliste dhe euroskeptike. Në këtë rrethana mbesi me shpresën që bashkimi i subjekteve të majta do të triumfojë dhe do të parandaloj fitoren dhe ardhjen në pushtet të së djathtës ekstreme, gjë që do të ishte fatale për shoqërinë dhe vlerat e solidaritetit dhe bashkëtesës. Jo vetëm në Francë, po kudo në për kontinentin e Europës, konsideroj ky subjekt politik.